Ne rikthehemi në studio, ndërkohë që falenderojmë edhe Ujin Dukat me mesazhin e tij Pipakuj Pipak Dukat. Ndërkohë që un jam me Majën. Edhe Uji Dukat është nga Dukati, ende nga rrethu nga Vijun. Është. Është lidhur situata. Maja, ne un të pyeta në fakt në pjesën e parë për jetën tënde, po nuk mund mos të pyes patjetër për muzikën dhe për Vlorën. Tani në çfarë zje me koncertet, me turneun, ke një projekt të ri që po përgatit? Jam shumë aktive, ruajta vetëm muajin maj për vete, pasi kanë në shpëtimin në Gjermani, pa të regjistrim me djalin, gjëra të tilla, dhe isha në Greqi edhe me punë, edhe me familjen. Kështu që ndërsa ky muaj është shumë i ngarkuar, ashtu si edhe muaji më përpara aprill, ky muaj është ndërmjet Shqipërisë, Italisë dhe Anglisë. Jo më lakë se nesër, unë së bashku me Jonasin, do të fëmë drejtë Londrës. Pse, e merë me vete djallë? E marë vetëm në ato vënde, ka marë disa herë. Jonas i ka udhëtuar me mua disa herë me avion që në 3 muajsh. E marë me vetëm në vëndet kur unë kam familjarët e mi, që këto janë në Athinë dhe në Londër. Okej. Do shta dhe në qytet Italis, por hëpër hëjonjët, më do shkoj vetëm edhe vetëm. Me dashe, po ja injekton pak muzikën djalit. Që kur ishte në barë, kur mora pjesë fakt goxha, edhe e dëshirona i muzikën, do shta shdo fëmi, po me qënë se po flasi për Jonas. E dëshirona i muzikën, gjithmonë unë i këndoj vetë njërë shumë, edhe i vë edhe muzikë pas e kullu, se lodhem tykur. Fa muzikë i vendosë? Mundohem muzikë për fëmi, jo mundohem, po në fakt më shumë muzikë për fëmi i dhe. I dhe muzikë klasike, fëmijët e duan muzikën klasike, e shofë që reagon shumë, e qetëson në një farë mënyre, jo në një farë mënyre, po goxha, më thë mësë shumë t'i dhe muzikë për fëmi, muzikë klasike dhe i këndoj dhe vetë. Tani, më thuaj, ti po ja injekton paka shumë Jona, si të thashë në fillim, po ty ta ka injektuar dikush muzikën, apo ka qenë rastësi për ty? Po, nuk më ka qenë rastishme, unë rjedh nga një familje e para që këndojnë të gjithë shumë bukur, te kemi nga prindrit, mësë shumë ti nga nëna ime, ajo ishte një, edhe nga babi gjithashtu, por ai ishte më i tërhequr, këndonte shumë bukur, ndoshta ngjyrën e zërit, ndoshta mund ta kem si të tin, por nuk ishte si mamaja. Mamaja ishte një aktore dhe një këngëtare e lindur, dhe unë edhe aktore dhe këngëtare u bëra, mendoj që i kam nga ajo. Ajo vetëm që ishte shumë e talentuar, ajo kishte aftësi edhe imitimi shumë të latë, përveç të kënduar, përveç të kërcyer, përveç të aktruar, aktrim, që do përndajo, do përndajo teater aty, por kjo pjesa e të imituajt njëzve, këshu që plus në bënte orë mësimi, orë muzike në shtëpi, të shetë, hajde një tani do këndojmë të gjithë. E kishë si detyrim, lë të themi. Edhe është në gena, edhe edukuar pasta, edhe patjetër që është në gena. Maja, si ka qenë hera parë që ti unë gjitë në skenë? Prapë mami apo babi kanë qenë ata që të quanë? Jo, nuk më quanë ata, thjeshtë unë isha një fëmi i vogël që mbaj mend vetën time vetëm para njerëzve, të rriturve dhe organizoja që këndoja ose recitoja para tjerë, nuk isha fare turp, në të vërtetë isha një fëmi shumë i ndjeshëm dhe me një mund të qaja, dhe sa sa dilja para të tjerëve isha pa komplekse dhe... Pra ka qenë shumë e natyrshme. Ma di isha e voglë, organizoja gjithë fëmijët e lagjes, që ata ishë spektatori, unë isha këngëtarja, ose në ditë lindje fëmijësh, i meri e këshumë e ratë, ti do futesh në këtë pjesë, bëja një farë e gjie. Me një fjalë është disi, kjo është në genë, është e lindur. E këtë e lindur. është e lindur. Tashma je disa vite, shumë vite, disa jo, po shumë vite në muzikë. Shë muzikën si një fushë të vështirë dhe që është përmirësuar, është përkëqësuar, qëfar feedbacku, qëfar analize do bëje? Punë të mirë dhe të letë nuk ka, ose punë, po e quaj punë, profesion. Është e vështirë tani për arsye të digitalizimit, për arsye të kompjuterizimit, kjo e bën dhe një shenjë barazimi ku nuk duhet. Kjo është pjesa me e vështirë. Natyrisht që duhet ekzistoj konkurenca, por duhet të konkurosh me njerës të aftësive të tua. Unë s'po them, do shtë asë jam unë askush. Po të njitë të një me... Duhet jetë alëzot, që tjetë këngëtarit, jetë këngëtar. Qa bëjmë ne këndojmë këngë? Qa duhet të këtë aftësit e tia
para dy të di të këndoj shumë bukur. Të ketë një zë të veçantë, të këndoj, të di të këndoj në live shumë bukur. Me këtë ti duhet konkurosh, duhet të ecësh përpara. Në të vërtetë, sot nuk është tamam kështu. Ndonse ka këngëtar shumë të mirë, shumë zëra të mirë dhe ata kur nuk humbasin dhe gjithmonë janë të preferuar, por krahas tyre ka edhe të tjerë që nuk e kanë këtë dhunti, po për arsye të ndryshme që zuat i prek një nga një tani. Bon, gjithashtu shumë të famshëm, por kjo në fakt nuk është e drejtë. Kjo është konkurrencë pa drejtë. Dhe në gjithë këtë rëmuj të madhe, natyrisht që ka dhe, jo rëmuj, në gjithë të punë do thoja të madhe, së mund të quash vetëm rëmuj, ka dhe gjera shumë të mira, ka dhe gjera më pak të mira. Ti e kënaqur nga tregu shqiptar, pra publiku shqiptar të ka dhënë atë që do ti vërtet? Po, pa tjetër. Publiku është vlerësuesi si më i mirë në të vërtet, ndonë se ndikohen edhe nga këngë apo këngëtar jo kualitativ, por ata pa diskutim që din të dalojnë të mirën dhe të bukrën dhe të aftën, pa diskutim që din të dalojnë. Dhe kjo mirë, kjo publiku është, më thënë, nëse nuk do kishim në këtë publik, unë nuk do isha gjithandej ku jam. Do të thotë, nuk humbet, kurse si vlera, e se më vjen keq të flasë për veten, po, po themi për një këngëtar shumë të mirë, që është vërtet dhe nuk abuzon, por bën këngë tregu pa tjetër, që të njerëzit, se ka ardhur dhe një kohë tani që, jo vetëm të ne, po në gjithë botën, po i bim pak shkurt, sepse jeta është shumë stresante, koha ka dhe tillë me këto kompjuter ajo kjo, që njerëzit nuk kanë aq shumë më atë mundësinë si më përpara, të jenë pak më original, të kenë pak më shumë kohë për t'i dëgjuar, për t'i kuptuar gjërat, po tani jam më stamp, më shpejt. Duke qenë pjesë e kësaj jete ne, natyrisht që do t'i përshtatemi. Por unë nuk jam tek abuzitiviteti, që më dhe në të bëjmë pa tjetër me qëllim që kjo këngë të pëlqyet shumë dhe të fusë në një idiotësi totale, vetë për të pëlqyër. Do shta do të bëjmë dhe unë e spas nëse nuk e di, por nuk e kam bërë, disë se kam bërë dhe më sotë s'ma më bërë. Por ama të në tonë të mbash originalitetin tënë. Më pëlqenë, se shionë. Është vërtet. Po, ashtu, me Terezi. Duke qëndruar tek originaliteti, ti je shumë e lidhur me rrënjët të Vlorës, le të themi me qytetin e Vlorës. Sa shpejt shkon edhe çfarë marrëdhënie ke aktualisht? I ke familjarët? Kjo është fatkeqësia ime që unë për një kohë të shkurtër humba familjarët më të afër, kemi një familje të madhe, por humba prindit dhe vllajën në një kohë shumë të shkurtër dhe ata jetonin aty. Një vit e gjysëm i ka vllaj që ka i kur dhe prindrit njëri një dy vjet e gjysë dhe tjetë brënda, dhe me thënë një kohet shkurtër. Edhe kjo me largoj pak nga Vlora, nga Dukati, sepse me një dhënd gjire parë që ty të lith janë njerëzit. Njerëzit, në të vërtet me një dhënd të lith, njerëzit një dhe prona dy, tamam, tamam. Prona varet, ashtë i pronë, unë kam edhe, më falin për ndoshtë se shkacimi bukur, po, ose dëshirë, kam edhe publikun, jo pronë. Por dikush ka një shtëpi, dikush ka një punë, në qatë profesioni. Kështu që, të njësit ose të thash, nga kjo humbje mua më bë pak problem, për shumë problem, madje, jo pak, po tash i dal nga dal, kam filluar, ndonë se prapë për dhe mërzitem, por e do, originën tënde nuk mund mos të duash, do më thënë, do më duhet ako ma ko që të mëso me humbjen e tyre, dhe që tash i joj pa ta. Po ende është herët. Të merë mali pa tjetër për qytetin, po ju në si në këquar? Shumë herë. Si e ka mërdhënë me detin? Shumë të mirë, pa e si vogël. Si vogël. Nuk është se, dhe Jona si ka qenë vetëm, o, e ka qenë një mbesa ime, po, buzë detit një ditë, edhe ka qenë dje edhe sot shumë pak në pishinë me mua, por këshu posë qatës naturisht, është ende shumë i barë. Qëfar i këndon, Jona si, cila të shajo kënga nga të tuat, që ti thua do t'ja këndoj, nga të tuat? Qa më vjen me të ndrejtën? Nuk e një të preferuar? Najnë, së mund të them që kam në një këngë preferuar, unë i këndoj si më vjen për momentin. Plus i këmbëj edhe një nula, më të një këndoj gjera që mua më vjen. I improvizon? Ja improvizoj, po. A ti pëlqen, ajo këngë a qenë një vogël, shumë, aje thëmive. Po, ajo e famshme. Me atë që të sot më shumë. E paske gjeti. Maja ti, folë për bashkëshortin tënë, është arkitektë, nëse të gabojmë. Tani, muzika më arkitekturën thonë që lidhet të ngushtë, zisa e vërtet është.
po... Duke pasur artin si bazë. Ka, sepse është artë. Duke qenë ke shihet përbashkëta, ke edhe përplasje natyrisht, po ke edhe shihet përbashkëta, domethënë e dashuron të bukurën, estetikën, atë që bie në sy, domethënë këto janë baza të çdo lloj arti në të vërtetë. Kështu që kjo në këtë pjesë është okay. A dini të kombinojni me oraret, nuk e di, të shoqëron në përkoncerte? Para se të vi ato, për shembull grindëm goxha. Se mu vonua. Edhe, po çfarë të bëj, çfarë të bëj ti? Më dhe në shkjo, natyrisht nuk asnjë shkojnë gjërat vaja ashtu si duket, dihet që në çdo shtëpi ke debate kem, sepse ashtu vinë punërat, ardhja e djalit, ja, janë këto oraret. Janë oraret që prishin pak punë. E ndihmon me punën e ti, të ndihmon ai në për koncerte, të shoqëron sa po, sa interaktiv jeni në profesion. Në ku ka qenë mundur ai gjithmonë ka qenë pranë meje, domethënë, edhe mua më është bërë edhe disi si e nevojshme sepse të ndihmon për një gjë, për një tjetër, për një punër aty teknike që na duhet, që s'na duhet në në koncerte, në aktivitete familjare. Kështu që është okay kur e kam e vetë ndije mirë, më duket se më bën diçka, më thënë jo vetëm se duket, ashtu dhe është, kemi nevojnë për një njeri tjetë aty. Të këshillon shpesh Maja, e digjon këshillon e tja, po je e vendosëm atë që ka diti? Unë jam një njeri që dëgjoj. Unë jam e hapur, të dëgjoj me vëmëndje që a thua, ndonë se ndoshtë asë më pëlqen për momentin, por e analizoj, unë nuk jam që s'dëgjoj, do të thënë, edhe i kam madje shumë bezdi njerëz që nuk dëgjojnë. Kur të dikush të thotë dy mendje, janë dy mendje dhe jo një mendje. Megjithatë është edhe fjala tjetër që pyet 7-8 dhe bëj si di vet. Më duket se jam më shumë këtu. Më shumë jam kjo, pyet 7-8, bëj si di vet. Ama nuk është kot kur thua pyet 7-8, do të thotë ti vërtet bën si di vet, po e dëgjon. Do të thotë ndikohesh nga, edhe unë ndikohem. Nuk nëse e shoh të arsyeshme që prit se ndoshta ka të drejtë. Ndikohem dhe veproj ashtu. Nëse nuk e shoh të arsyeshme, nuk ndikohem. Tërhiqesh. Je person që tërhiqet? Po, natyrisht. Apo je ajo që shkon deri në fund, për shkak të një debati? Unë tërhiqem, shiko. Them një gjë të bukur. I than një burri të moçëm që ishte shumë mirë fizikisht dhe mendërisht. Dhe vetë një moderator dhe i thot si ka mundësi thot që ju jeni një djalë i ri ai? Që jeni në këtë moshë, në këtë formë fizike dhe psikologjike, shpirtërore, kaq mirë. I thot ai, sepse unë kam dhënë, i thot, gjithmonë të drejtë budallënjve. I thot ai djali, jo, i thot, nuk është ashtu. I thot, kjo këtë drejtë. Këtë drejtë. Dhe natyrisht të rriqem kur slitet me murin. Pa tjetër. Po, është vërtet kjo që të regova, është shumë okej. Okay. Ma dje kam përdoru më shpesh që kur e di. Ama kur dua të realizoj unë një qëllim, e arrin. Po, ka edhe distata. Pa tjetër. Asë bëhet fjalë, nuk është do gjithë që neve dëshirojmë e realizojmë. Vetëm kush gënjerën, por unë nuk bëjmë brapa. Nuk bëjmë brapa. Gjithmonë analizon. Maja, për të mbyllur, kemi diçka të re me këngë të re? Nga ti, përveç të koncerteve që dim që e super aktive. Unë do bëj një klip të ri, në të vërtetë ajo këngë është dëgjuar shumë pak, ka qenë 10 pjesë maratonës këngës, është një trio të themi, me mbretëreshët dhe muzikës shqiptare do thoja Motrat Libohova, është një këngë shumë e bukur, atë do të bëjmë tani së shpejti videoklip, dhe jam duke menduar gjëra të shoh sa do ti nuk e kam ende që e kam krijuar tekstin apo muzikën, por jam duke rrahur mendimet që ku do bëj diçka. Kështu që fillimisht do nxjerrësh. Fillimisht atë kam gati dhe është vetëm videoklipi për të luajtur. Super. Kështu që me këtë një, pastaj me kismet. Nga shtatori besoj, apo së shpejti? Si dihet, shof se këto janë gjëra këshu, ndonjëherë të zgjasin 5-6 muaj, ndonjëherë mund të bëhet edhe për 10 ditë. E vërtet. Kështu që, jo që ti di. Dim se ndodhin këshu ndonjëherë zgjasin shumë. Ma jo, unë të falenderoj vërtet nga zemra që erdhe në studion time për intervistën dhe... Kënaqësi. Dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit, kënaqësi edhe për mua, suksese edhe ti në të gjitha pasionet edhe dëshirat e tua. Faleminderit shumë. Ne të dashur miq do kalojmë në pak minuta publicitet.